Rushi është rritur mbi tokë për mijëra vjete, i ka ardhur në ndihmë njerëzimit jo vetëm për ushqim, por edhe për shëndet. Rushin e gjejmë në varietete, madhësi e ngjyra të ndryshme. Rushi zi në veçanti është ndër më të pasurit me antioksidantë, të cilët mbrojnë organizmin nga shumë sëmundje të ndryshme. Përpos antioksidantëve, rushi zi është i pasur me fiber, vitamina dhe minerale. Ai ndihmon kundër diabetit, i bën mirë zemrës, ndihmon në trajtimin e hipertensionit, ruan një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e trurit, si dhe në shëndetin e syve.